Kemi drejt për drejt ndërruar shikues me Pallatin e Kongresave. Do të lidhemi tani ku kryeministri Rama do të jetë pjesëmarrës në konferencën tretditore të ambasadorëve Tirana Diplo 2024. Këtu dua të sjell në vëmendje një fakt konkret që lidhet pikërisht me rolin proaktiv të Shqipërisë përmes një diplomacie dinamike në funksion të ndikimit të vetë Bashkimit Evropian për interesat tona të para në një kënd më të gjërë si pjesë e interesit përbashkët rajonal, dhe specifikisht dua të flas për hartimin e një politike të re të Bashkimit Evropian përmes një instrumenti të ri financiar dhe zhvillimor për krejt rajonin ton, i cili shkon tani më përtej sistemit të mbështetjes me fondet IPA dhe adreson në mënyrë specifike një nevojë të madhe të Shqipërisë dhe të vendit rajonit për të përmirësuar performancën dhe rritur konvergjencën ekonomike me vendet e Bashkimit Evropian. Duke hapur kështu rrugën që në ndërkohë që ne e negociojmë antarësimin Bashkimit Evropian, të mund të integrohemi gradualisht në hapësirën ekonomike dhe në tregun e përbashkët evropian. Kjo është diçka që është e re, është diçka që u krijohet si mundësi vendeve të rajonit ton, dhe është diçka që lidhet pikërisht me sa thash pak më lart, me rolin ton proaktiv dhe me një qasje të re këmbgulse nga ana jonë për të bërë më të mirë në funksion të interesave tona, duke arritur njëkohësisht argumentojmë përputhjen mes tyre interesave dhe interesave të aleatëve dhe të partnerëve tanë, në këtë rast përkatësisht të Bashkimit Evropian. Plani i ri i rritjes, që është ky instrument, është tani në dorën tonë dhe së bashku me partnerët në Bruxelles, ne jemi në një proces sistemimi të të gjithë hapave dhe të gjithë piketave që do duam të arrim përmes tyre hapave, pikërisht për të rritur në ndërkohë masën e integrimit pa pritur që të bëhemi antar të Bashkimit Evropian. Kjo është arsyeja se pa na kërkuar askush, ne kemi nisur një proces të ri përmes një synimi absolutisht ambicios për të lançuar një datë re reformash, duke u organizuar në kuvendin e Shqipërisë me Komisionin e Posaçëm për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsionin. I solla këto dy shembuj, ka dhe tjerë, për të ilustruar faktin se tani më prej kohësh ne nuk jemi statik në pozicionimin dhe në qasjen ndaj marrëdhënieve tona ndërkombëtare,
dhe rezultat i qëndrimit dhe i veprimit vazhdueshëm dinamik është edhe fakti deri për para disa vitesh i pa imagjinueshëm i marrjes nga Shqipëria të një sër përgjegjësish shumë të rëndësishme në arenën ndërkombëtare, duke nisur nga kryesimi i procesit Berlinit, ku arritëm disa rezultate domethënëse në funksion të planit të ri të rritjes, duke vazhduar me samitin e Bashkimit Evropian me Ballkanin Perëndimor që për herë të parë u mbajt jashtë hapësirës Bashkimit Evropian në Tiranë, dhe më tutje me hapjen e kolegjit të Europës në Tiranë, i cili tani më është një realitet i prekshëm dhe faktikisht viti i parë akademik i kolegjit është në fillimin e tij, pasi është bërë edhe seleksionimi i studentëve nga gjitha vendet e Europës. Ishte një